pak hapa para një përplasje bërthamore midis Rusis dhe përëndimit. Vetëm pak kohë më parë, mediat britanike kanë aportuar për anje rusës pjune në brigjës skoceze për mbledhe inteligence. Që do të thotë se është tuar frika se Rusia po kërkon rrug për të sabotuar mbretrin e bashkuar. E nëse kujtojmë edhe kërcnimet ruse drejt Britanisë, më i fundit ajme armë nukleare, mbretria e bashkuar do të ishte vendi parë që Rusia do të donë të tasulmonte. Edim se kërcimi fundit erë dhe pasi Britania tha se do të furnizonte Ukrajinën me armatime që përmbajnë uranium të varfruar. Ndërsa, Ministri Rusin Brojtje, Sergej Shoigu, tha se kanë betur vetëm pak hapa para një përplasje e bërthamore midis Rusis dhe përëndimit. Gjithashtu, edhe vendimi më i fundit i Britanis për të mundësuar furnizimin e Ukrajinës me avion luftarak F-16 mund të rrisë tensionet edhe më shumë. Polonia është në përgaditje për të bërë ushtria kryesore e Evropës. Kujtojmë se për shkak të luftës, Rusi-Ukrajin vendi kanë nënshkruar një kontrat 5.76 miljard dolarëshe me dy kompani koreano-jugore për tanke dhe obos. Një arsye mi me kjo për të hyrë në radarin e Rusis. Pozicioni i Moldavis nuk është aqilak mushëm, me shumë tensione që janë shtuar pas luftës në Ukrajinë. Filimisht kujtojmë se Rusia është akuzuar se pupërgadit një gru shteti branda vendit dhe gjithë kjo për shkak të interesave për teritorin separatist rus Transnistria, që njët edhe si vendstrehimi trupave ruse për dekadat të tëra. Edhepse aktualisht aty ka armë pushim, rajoni është në një konflikt të ngrirë që në gjdo moment mund të rinjallet nga Rusia pak kohë më parë, shërbimi ushtarak suedez për inteligencë dhe siguri ka paralajmruar se Rusia përbën një kërcnim të qartë ushtarak për Suedin në përgjigje të aplikimit të vendit për antarësim në NATO. Kujtojmë se presidenti Rus Vladimir Putin ka paralajmruar se nëse NATO kryon infrastrukturë ushtarake në Suedi, pasi vendit të bashkot me të, a do të përgjigjet. Putin atë kohë citua nga agjencit ruse të lajmeve të thotë se ajë nuk mund të përjashtoj që tensionet të shfaqen në mardhenjet e Moskës me Helsinkin dhe Stokholmin pas bashkimit të tyre me Naton. Për arsyen e njejt e kërcnuar në dijet edhe Finlanda, një tjetër vend neutral për shumë ko që tashmë është bashkuar me Naton. Me gjitha të, kërcënimi rusë vazhdon të jeti praneshëm. Aqë sa, Finlanda është duke ndërtuar një gardhë mbrojtës në kufirin e saj me Rusin. Grupi mercenar rusë Wagner është shumë aktiv në Afrikë dhe i ka vendosur rënjë të thellë në Republikën e Afrikës qëndrore, ku prej andej është përhapur në Mali dhe në Sudan. Ka dyshime madje se Wagner është duke orkestruar grushtete në Burkina Faso dhe Guinea. Si pas raportimeve, ajo që tërheq interesin rusë në këto vende janë pasurit natyrore. Koreja e jugut nuk ndan kufi me Rusin, me gjitha të ndërsa ka konsideruar që ti ofroj armë Ukrajinës, Moska ka thënë se në një mënyrë indirekte po përfshiet në luft dhe ka kërsnuar se do të reagoj duke e furnizuar me armë korene e veriut. Ka pasur raportime në mediat të shumëta se në fakt Rusia në veri në vitit 2021 ka qenë duke përgaditur të sulmoj Japonin, pra pak muaj para se të njështë të pushtimi në Ukrajin. Kujtojmë se konflikti me zdi vendeve daton që nga lufta e dytë botrore dhe vendet as njerë nuk kanë arritur të nënshkruajnë një traktat të pacheje për katër ishuj që pretendohen nga të dyja palet.